Profesor, nuk e, unë për derisa I lexova këtu disa pyetje që na kanë arritur, po du mundohem edhe tek një pikë, po nuk e di apo preferoni të shkojmë me një pauzë apo me një herë tani, sepse shumë dëgjues na kanë dërguar pyetje të cilet ju kanë urru për kur themelin e xhamisë e cila është nisur dje këtu në Prishtinë. Juve personalisht, pastaj gjithë bashkisë islame dhe gjithë hoxhallarëve si të gjithë xhamatit. Prandaj nëse ka mundësi pak fjalë rreth kësaj. Nëse doni pas pauzës, nëse doni tani si të keni dëshirë. Allah është përblef të gjithë. Dje për neve ka qenë një ditë e madhe. Ditë e madhe, me të vërtetë e madhe ka qenë. Ditë për të cilën më t'jena munu, më t'i kem pas nevojë. Ditë për të cilën kemi folur gjatë 60 vjetë. Kemi folë. Kem pas nevojë, kem debatu, kem bisedu. Jemi falë në shi dhe në borë, prej para luftës, kur veç është shtu xhamati, mas luftës më për çdo xhamat, të shtu numri në shijen borë. Nuk është lehtë me falë temperaturë -20 e 25. Nakull, në borë të lakt, në balë të nlëq, në shi, nuk është lehtë me falë temperaturë 35, vape madhe. Dhe atë, pra, një dekadë, bile në syje të krejt botës, në syje të komunës, qeverisë, presidencës, të në miku, të oleksit, të këforit, gjithë. Sa herë është shfaqur në media, qoftë me shkrime, qoftë me fotografi, qoftë me debate, tjere. Në Bajrame pastaje, që janë transmetu zakonisht televizion, gjithmonë të falë, që shtash me herët në borën shije kështu me radhë. Pra ka qenë një nevojë e ka hmëqme, e ka hershme. Por, çka t'i bëjsh? Çka t'i bëjsh njerëzve tanë që nuk e kanë kuptu këtë islam? Çka t'i bëjmë njerëzve tonë që ende kanë paragjykime ndaj fesë të Zotit? Çka t'i bëjmë? Përderisa gjithandej bota civilizuar u plotëson qytetarëve të saj nevojat, qofshin nevoja fizike, qofshin psiqike, qofshin shpirtërore, siç është fjala xhamieve apo faltoreve tjera për çfarë do feje qoftë. Besoni, të dielën kam qenë bën Gjermanisë në një tribunë. Dhe se zbrita për aeroplanit, në bisedë si për atë me këpritsat e mi, me një koqërt, kërkova me shku me pa një xhami për të cilën kisha ndëgjuar se është marru në ban, dhe më dërguan me pa atë xhami. Xhami madhështore, objekti madh, qendër, me minare, ku midis boni, po boni vllazën dhe motra, ka qenë kryeqyteti i Gjermanisë nashta 50 vjet. Kryeqyteti i Gjermanisë, shtetet më të fortë në Evropë. Po, e kanë dha lejen në ndërtu kryeqytet, ka nevojë njerëzit. I jepet mundësia, janë do kushte, do far obligime ndaj shtetit ku diun, por e japin.
presidenti apo kryetari gjerman, ai cili është largu para këtij që tash, e thot haptazi në media se Islami është pjesë e vendit ton, e shtetit ton, e kulturës ton. Është pjesë e Gjermanisë më. Të njëjtën gjë e përsëriti edhe kancelarja Merkel. Do të me jetu me realitetin. E realiteti është se në Prishtinë janë musliman njerëzit. Unë katalik s'më i bëj, edhe zotim edhe se dhash me i bo, po alhamdulillah që janë musliman. Edhe këta musliman ka nevoj për xhami. Xhamia nuk marruhet për mendje madhësi, por marruhet për nevoj. Nevoj kem pas më të hje kena shumë. Kjo më përduket nëse bën me bëj krahësit vogël, sikur se do fukare atje çka hjekin taj kur të vje ku e marru një shpi o zot fargzime, thënë balkën a hjek, shëqyrë që na qitë Zotin selamet. Edhe ne elhamdulillah për Zotit të falenderojmë Allahun, që Zotin e sjellin e mundësoj me qitë atë gur themel, e djohën isha natyrisht, se kam obligim moral dhe shpirtërore, shoqërore me shku, me marrë pjesë. Dhe isha e vresha qartë gëzimin e madh në fytyrat e qytetarëve. Shumë më duk si me Bajram. Diçka më duk një ditë si me Bajram, ku njerëzit tona provën e ta urojnë Bajramin e për hajre. Të njëjtën gjë ditë e djeshme kanë për mu. Vetëm se për hajrë nuk është eshin Bajram, po për hajrë në ku, të ranë, me qindra njerëzë, meta një ore, hajtë një ore gjyse, meta dhe në fund të i përshëndit njerëzit edhe knaqëm. Dhe o vrejka ajo knaqësi në ftyrat e tyne, në shpirtat e tyne. Edhe këtë mesazhe që përthute që kanë ardhur, dhe të tjera që më kanë ardhur, që kam taku njerëzit e kanë për takujmë gjatë tonë ditës, urime. Subhanallah, shëqër për Zotë, se dhe që tjetë, elhamdulillah, prej Allah të ma mirë bënë se sa kur. Elhamdulillah për Zotë, inshallah, dani madhi Allah, azza vë gjell. E fillën e gjami sa ma shpejt, të tash pëhine edhe ndimen e dimën të këni s'ka mundësi me punu, por me proverë, inshallah, ta'ala, sa të shte mundur ma shpejt me fillu, ndashtë Allah, inshallah, zët, edhe me u kry, e me gëzu muslimant, atë vende më falë në terën, e në zetë dimnit, në flat vere, se me knatë shpirtin, e gjamia. A ka marrë shërë për gjamia, për gjamia është herë, për gjamia këthen marrë, jenë një qytet, për ta këthen marrë një shtet e këthen marrë, la ilaha illallah. Elhamdulillah për Zotë, falem dhe Zotë është për bleft, inshallah tanë e gëzojmë natyrisht, tanë kemi hise barabar, e tanë vësht, Allah është për bleft të gjithëve. Inshallah një herë gëzojmë ja Rabbi. Faleminderit.